ورحمة للعالمين هو قدوة للسالكين. Vrej prap madhështore të mëdhaja nuk realizohen me fuqi, po ato realizohen me durim dhe sabër. Pra sahabët, shokët e pejgamberit Allahut, kur u ballafaqoshin me armikun, gjithnjë kanë qenë më të dopt, më të papërgatitur, mirë pa armikut i thëshin se ne nuk ngadhnjejmë me shumë ushtri dhe fuqi, po ne ju mujmë juve me durim. Që shtohen sikur se kafshimi i duarve. Të ditë ditë fort, në gjitë të në të një është maj fort. Dhe unë e kafshoj gishtin tanë dhe ti ka gishtin temë. Kush nga dhënje? A i cili ka dhomë më të mbret dhe të fort, apo a i cili ka dorim më shumë? Nga dhënje, a i që ka dorim. Për këtë arsye, veprat e mëdhaja nuk arritën me fuqi, po arritën ato me dorim. Kush nga dhënje? Dorimtarët. Thot, yaskharu min el gjuruhi kullu men la'jari fil elem. Përqeshet me plagët gjitha i cili nuk e din apo nuk e kupton dhe nuk e din çka do me thonë dhimbja. Dhe nëse e shef njonin i cili është plagos, përqesh me plagët e tua. Thot, përqesh vetëm a i cili nuk e din çka do me thonë dhimbja. Thot, idha su ile gajruk fela të gjib fe inne dhalike istighfafun bisa i wal mas'ul. Nëse pyetë dikush që Nëse pyetësh dikush tjetër, mos u përgjigj. Nga se ti nëse përgjigjesh, është në nënçmim i pyetësit dhe është në nënçmim i të pyeturit. Për këtë arsye, di kufijtë e tu. Nëse pyetë që tërkush, mos u përgjigj ti, po leje të përgjigjet ai që është pyetë, dhe mos e nënshpo pyetësin për çkak se ka ditë kanë të pyetë. Idha lem yekun il malu qadimak sara sayyiduk. Nëse nuk arrin që mallin ta bash shërbëtorin tan, ai do të bëhet zotëria jote. Pra pasuria s'ka mundësi këtë mesatarën ta ketë. Ose shërbëtori i ty, ose ti shërbëtori i saj. Fi badil ahyan yekunu da'fu sam'i ni'matun 'azime min Allah. Do njëherë mos me ndëgju mirë, është një begati e Allahut e madhe. Ti kush të ofendon, ti kush të akuzon, ti kujton se po flasin mirë. Kjo është një nimet që Allahu Azza wa Jall je ka dhuru. Thot, idha e hanet ke shekhsun feskut, li enne sukut e blëgë ajatë li ihtikar. Nëse të nënshmon dikush të hesht, nga se heshtja e të paditurit është përgjigje më e mirë. Nëse dikush të ofendon, mos ju përgjigj. Hesht dhe ignoroje. Nëse ignorimi i ti është përgjigje më e mirë.